Sani, vetëm 1 minutë sot. Njerëz do të besoj nuk e kishit menduar. Jo, ishim përgatitur për me marr fitoren. Rastet ishin shumëta shpërdorur me nga jon. Erdhi një gol një moment që e dhuru me golin me një mos përqendrim aty te zona 16-es. U ndëshkum me një gol, freskum me lojen, bëmë gjithë ndryrimet e mundshme. Pjesa e dytë foli totalisht për ne. Shpërdorur me shumë raste flagrante sa. Dhe ishte shumë. Dhe limiti i takimit ishte një rast flagrant kur kapiteni Zagani u fut vetë në rrjet dhe topi nuk po, në klubin. Po, ishte një rast që mund të mbyllte loja, dhe kështu që kena edhe dy ndeshje tjera, kështu që për ditën e sonte na ka munguar veç finalizimi i aksioneve. Edhe pritshim më shumë nga goditë standard i krijuame dhe nuk realizuam siç e thash. Tash më gjë bëhet më vështirë, por megjithëse ka ende shanse Basani. Po, besoj se po, shanset janë. Matematikisht nuk ka marrur asgjë, si janë dy ndeshje. Kemi një ndeshje këtu në shtëpinë tonë përsëri me Klosin. Edhe shkojmë marr nisën, po gjithsesi ne nuk heqim dorë. Çfarë duhet bëj Basani në këto dy ndeshje për të marrë vendin e parë? Thjesht na duhet finalizimi sepse sot mund kemi gabuar. Në vi fatale nuk kalote topi, domethënë ishim pa fat, mund ta quaj. Ju e kam fjalën edhe tek pikëzimi, duan dy fitore rradhë. Duan dy fitore, po, patjetër. Duan dy fitore, tabela është ngjesh, edhe tash do të vendoset ndeshje direkte edhe golavarazhi varet si do të shkojnë deri në fund, po fitoret duan patjetër. Nëse nuk arrihet të kualifikohet direkt si vendi i parë, ka shanse me play-off? Po, është edhe vendi i dytë që hyn play-off. Por besoj se do ta mbyllim me sukses, edhe shpresojmë të ikim play-off-it. Tifozëria Bushat se edhe sot ishte e pranishme, vjen më shumë keq për tifozat sepse ishte ndeshja, ishte për mund fitua, kupton se rasti të krijunin. Edhe është përmetar të keq edhe për tifozat, i falenderoj shumë nga zemra që vinë na ndjekun edhe na mbështesin gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit.